prindrit e mirë, model dhe shembël nga historia Musa alayhis salam. Historia Musa alayhis salam është një ngjarje e madhe, nga kjo histori që është tejet e madhe. Tejet është histori gjanë e gatë si e tobi të na, ka shumë sime, ndërta është prindrit e mirë, model dhe yrnek, nga shkaku i prindrit e mirë, Allahu e begaton edhe fëmijët dhe familjen. Ose thot ndryshe, fëmija është fryt dhe produkt i babës. Nëse prindrit janë të mirë, edhe fëmija do ta përcjellë të njëjtat hapat e prindërit. Në të kundërtën, nëse prindrit nuk janë të mirë, nuk janë në rrugën e vërtet, edhe fëmijët e ndjekin të njëjtin tretman. Madje thuhet një fjalë, sikur që ecë rrota e parë, e pason dhe ndjek rrota e fundit. Fëmijët e mirë rridhin nga prindrit e mirë. Madje thuhet që Allahu i madhruar e shpërblen një prindër të mirë duke ja bekuar pasaarset e ti deri në brezën e shtatë. Për hatër të babës mirë, djali do dali mirë, nipi, stërnipi, deri në brezën e shtatë. Këto është kjo fryt dhe bereqet, produkt i babës mirë. Andaj, pre këtu, neve nga botë obligim, në mukon të mirë, prej tashë. Sa kultivojmë me pun të mira, se këtë mirë kanë me shiju dhe kanë me pasu, kanë me njëkë edhe fëmijët tonë. Nëse na, si prindër, bojmë hile, bojmë dredhina, a, rrugën e keqe, deshte nuk deshe fëmija kanë me njëkë njëtën, edhe mos tuj gadur kjo fëmija. Jo, është brumi jotë. E shembull më i mirë është në rastin e Musës alayhiselam, një ngjarje prati do nxjerr atë mësimet se vërtet për hatër babës mirë Allah i harron fëmijën, i harron nipt, stërnip, mesat për hatër babës të mirë. Për këtë flet edhe ajeti kuranor ku thot Allahu inna waliyullahu alladhina nazzala alkitab wa huwa yatawalla as-salihin. Me të vërtet mbrojtësi im është Allahu, i cili ka zbrit librin dhe ai kujdeset për të mirët. Allahu nuk ja hub mundin domaçinit, si ja hub mundin lodhjen, raskapitjen, ai që munohet me nxjerr parë në halal me fitu, nuk ja hub Allahu mundin. Ka me pa frytin, bereqetin të fëmijët, të pasardhësit e tij. Në detaje që japin, që jep udhëtimi Musa alayhis salam me Hidrin, një ndolli kur Hidri e ndërtoi murin e shembull të dy jetimave, duke qartë bereqetja dhe mirësia e prindërve të mirë. Në këtë ngjarje, sidomos te ngjarja surës Kef, kapitulli Kef është kapitulli në mes të Kuranit. Madje është legjitim, është mustahab, preferohet mu lexu ditën e xhumah. Në këtë sure, në këtë kapitullin që ka afër 11 faqe Kuranit, nëse nuk gaboj 11 apo 13, këtu është disa ngjarje. Një ngjarje është mes Musës alayhiselam edhe Hidrit, që i thonë popullit tona Hazreti Hizri, Hidri. Këtu është një ngjarje, për aty është xher dobija se prindrit e mirë, për hatër të prindrit e mirë ja sheh hajrin edhe vladi, edhe pasardhësit. Gjatë trajtimit të kësaj ngjarje dhe ndollije, ne do të flasim mbi rëndësinë të qenit prind i mirë, shembull prind i ndershëm, si mund të mbrojmë fëmijët tanë dhe të përmendim disa nga gabimet më të përhapura të prindve me fëmijët e tyre kur janë në adoleshencë. Ma të thuhet një fjalë, hadith nuk ka, po është një fjalë që thuhet se edukimi i fëmijës bëhet 20 vjet para se ai të ketë lindur. Që do të thotë, duhet më zgjidh nonën, partnerin e jetës, varësi çfarë nonë ke më zgjidh, do dalë edhe produkti i fëmijës. Duke më beqar me pas breng dhe derd, ta kam një miqasi të mirë, një familje të mirë, a një nusit tjetës të mirë, ti prej tash, e ki siguru me lejen a Allahot edhe e vladin e hajre. A, para ku e, duhet një prit disa gjona. Po, shka ku i takimit Musës a.s. dhe Hidrit, si e këte, pëse ka ndodhë, se bepi mu taku Musa a.s. me Hidrin. Hidrin nuk ka pengamber, ka qenë një njëri mirë, një njëri devoqëm, a një buri mirë, mirë po s'ka qenë pengamber. Transmeton Ubej ben Kab,
shoki pejgamberit, Allahu qoftë i kënaqur me ta, thotë se kam dëgjuar të dërguarin e Allahut të këtë thonë, një ditë Musa po monte ders, predikonte para hebrejve. Ai u foli dhe i këshilloi sa që filluan të rridhin lot kush xhamatit. Dhe i preki emocionalisht. E një nga të pranishmet u ngrit dhe pyeti Musën: "O i dërguari dhe profeti i Allahut, kush është njeriu më i ditur mbi tokë?" E Musa sa këtu bënin një gabim. Tha: "Unë jam më i ditur." E për këtë përgjigje Allahu e kritikoi, pasi nuk tha se detyria i përket Allahut. Kështu Zoti i tha se është një rob në vendin ku takon dy detra, i cili është më i ditur se ti, o Musa. E Musa alayhis salam, si kurështor, e pyet Allahun: "Si mund të takohem me këtë, o Allah, me këtë person?" Allahu ja kthej: "Merr me vete një peshk dhe vendose me një thes, me një turp, me një strojc. Atë ku do të humbësh peshkin, ke me taku mua atë çat personin që është më i dishëm se ti." Këtu ka mësime të shumta se pejgamberi Allahu që është më i mëdhenjshëm se i devotshmi, se evliaja është më i mirë se pejgamberi, nuk ka. S'mund të mëkon evliat. Evliat boll janë në gradë të lartë, mirë po nuk janë më të ndritur me pozitë dhe më të avancuar se pejgamberi. Mirë po ndonjëherë çore argument se dhe pejgamberi mund të marrë mësime për atë që është më i ulët saj. Që do thotë, mund të ndonjëherë hoxha më marrë mësime edhe për xhamatin, mësuesi më marrë mësime edhe prej nxënësit. Amba si rregull gjenerale, si rregull gjenerale është gjithmonë nxënësi për mësuesit, xhamati prej hoxhës. A sahabët nga pejgamberi. Mirë po ndodhë dhe një përjashtim mund të ndodhë, sikur sa rasti i këtij. Edhe më njëherë Musa alayhis salam e mori peshkun dhe u nis. Atë shoqëronte edhe shërbëtori i tij, Yusha bin Nun. Çu ky shërbëtor ka qenë pejgamber? Çu ky Yusha bin Nun ka qenë pejgamber i Allahut? Me një hadith tregon pejgamberi Allahut se Allah e përkërkan se kanë dilën, për asnjënin. Për çet pejgamber Yusha bin Nun e kanë dalë. Ky para se më ishku një me një luftë, ju ka thonë asë gjematit vetë: "Cili për juve nuk është të prit për martum? Cili për juve nuk është të ke prit dhe një lop për me, që i thotë të na për me pjedhë dhe një veç dhugë? Cili është i cili nuk është duke prit dhe një shpi për me ndreqë?" Me një fjallë, kusha i lirë, nuk është i e prekubu një angazhum, letëvere me mua në luft, se do të shkujna me luftu. Edhe ku ka shkua tje, ka desh me luftu dhe mi mytë të gjithë ato kundështartë, ato armiqtë vetë, edhe ka frigu se gjatë luftës po përëndon djelë dhe po ikjen, i ka dhe: "O Zot, unë jam robjot, edhe djeli është robjot. O Zot, nale djelën deri sa të luftoj." Edhe Allah e ka nalë djelën vetëm për hatër që këtina. Për kërkan s'ka ndonë në një, që më nalë, vetëm për qëta, për ta e deshëm një të regu se kush është kipë nga merë, nëse jo vetë dikush, një afton që të historinë e vogën një të regu, kjo ka qenë Yusha bin Nun, në kohën e Musës, pas ka qenë izmeqarë, shërbetori ti, e Musë u ka nishë bas me ta. E kur arritën, pra një shkëmbi, unë bështetën pra në ti, dhe i zuri gjumi. To nejta ti ka zonë gjumi, edhe habitën atë gjarën, atë duke me pritë për qeshtën e peshkut, së të qoftë, për drejtë se ishën bështetur për të fjetur, peshku që ishte në atë straqë apo thes, filloj të levis, doli nga thesi dhe u hodhë në detë. Allahu e ngriti ujin dhe linte pas peshku dhe ai duke sikur se shkëmbi peshku. E kur Musa alayhis salam dhe shëbëtorit ju zu, e kuj fundit shëbëtori Yusha, haroj mi të regu mbi peshkun që u hodhë në detë. Sa çati tyre ka pasaj. Izmeçore me përcjell, kur do të shkojë apo do të hedhet peshku në det. Kështu të dy vazhdojnë rrugën gjatë ditës dhe atë natë. E të nesër Musa alayhis salam i tha shepëtorit: "Na sill drekën pasi jemi lodhur nga kjo udhëtim i largët." E Musa alayhis salam nuk filloi të ndjej lodhje, vetëm pasi kaloi vendin ku duhej të ndalonte ta vëni për mo taku me atë personin në fjalë. E kur Musa alayhis salam i kërkoj djaloshit ushimin, e ky i fundit i kujtua mbi ndodhin e peshkut që hodh në huj. Kishë harru mi ka dhu, se qatë të tyre ka pas. Dhe i tha, ka përmin Allah në Kuran, në njërën surut ul kef, idh e wajna ila sakrati, fejini nësitu l'hut, wa ma ansanihu illa shëjtanu en edhkura,
واتخذ سبيله في البحر عجبا. كل مبشتات انت عشكون به ثلاث اون اروا بيشكون برذات شيطانت نوك مبريا كوش تاروي ذا تموس يكويتوي اي نمونير تشودتشم موري روغن برندتي من يروك ثيم دوك ارينتور غا جورما تشكيشتا لان بيشكون دهت ابرسسين ماس تراجهve të peshkut dhe u kthyen çdo dy rrugës së tyre duke ndjekur gjurmat e peshkut. Po më të arritur tek ai vendi ku kishte kthyer peshku për ndet, ata pa një burr të shtrirë dhe të mbuluar dhe me një rrobë thuhet të gjelbër. Musa alayhis salam e përshëndetin e fjalë tha: "Assalamu alaykum, paqja qoftë mbi ju." E Hidhri u përgjigj tha: ku ka paqe në tokën tuaj? S'po shoh kur fara atije, çfarë selameti, çfarë ratije. Musa e sa më njëherë i tha: unë jam Musa. Hidhri e pyeti: Musa i hebrejve, Musa i çifutve? Tha: po, ju përgjigj Musa e selam. Tha: hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma 'allimta rujda? A pranon vi me ty që të mësoj nga dijet e tua që Allah të ka dhënë tyje? A e bën kabull që të vimë tyje, sa Allah më ka thonë se ti më e di shumë son, e duhune të pasurona me informata dhe dituri që Allah u ti të ka pajis. Hidhri jo përgjith duke thonë: kale inë në kelen të stati e maja sabra, kam frikë se ti nuk mund është me bas sabar me mua. Hidhri përsëndot e dije dhe njëri që e kishte mësuar vetë Allah i madhruar, dhe këtë dije Musa sem nuk e kishte. Andaj lakmon të ishte kureshtar. E Allahu përmen gjonë, thëtë kale, inë ke lënë tësta të jemaj sabra, i ka thonë ki Hidhri, këshire, ti me musën banë sabra. Unë i thamë, ajde, ama, du me posë sabra. Që e përshamë dhe ligjeratët, du me posë sabra më ndjekë, javore, mësimët, pa tjetër, punën, zanatin, nëse do më arritë, nëse ngejtë dhe qalonë, nuk mund është do të mja dalë, ata shka ki për qëllim. Edhe përmen, thëtë Allahu, si mund të durosh për diçka mbi të cilën nuk e dije, vetë të Hidhri. Çish mos më, ti më pos, se mos ki njohuri për çka, ti s'u bën sabër. A nëse di se prezantimin e ligjërat e fiton xhenetin, ka shpërblime, me laçet prezantojnë. Ah, largo shejtani prej meje. Pasurona më informon nga ana Allahut, nga ana fes. A kur ti di çto? Ja vlen. A i te i kalon këtë sfidat edhe ban sabër. Ama kur nuk e di, normal se nuk mund është me ban sabër. Ama kur e di se valla që kjo rrugë më dërgon gjenet, oh, gjenet, që s'ko lodhje, s'ko brenga, s'ko mërzia, rahati, knaci, kompetitet, s'ko vdekje, s'ko smundje, s'ko pleqëria, ja vlen, edhe nuk nalësh. E si mund të dorosh për diçka, di të cilë nuk e dije. Dha, tha Musa. Tha Musa, ja këthej, se të gjithini insha Allah minë sabirin. Po donë Allahu Gjereshanu, kemë më gjithë për sabërlive. Te për më thumë më ashtu, ama insha Allah nëse do Allahu, kemë më gjithë ti që i kam konë për i durimtar dhe. Kale, asi, kale la asi lëke emra. Edhe është ka, edhe kam konë sabërlive, nuk ta këthej ma asli urdhër. Se kjo është ka i thot, kjo i thot, nëse vjen pas meje, më zgabo me pyjtë për asni gjënë. Deri sa ta shpegojnë në fund. Unë e që, ndodhë që ka ndodhë, mësë më ndërhy, mësë më përzi, o qirak, a? Edhe ki dhëtë nëse do, Allah në ka me bëjë sabër. Do të shumë me sa do të bëjë sabër. Deri sa ta rritë për të enxore që ka lidhe me prindrit e mi. Musa i selam, Hidhri dhe dy djelmoshat jetim. Qo është aja pojnëta e enxore që ka lidhe prindri i mi. Mes Musa i selam dhe Hidhrit, ndodhin disa gjëra të çuditshme dhe të papranueshme për Musën. Gjatë kësaj rrugtimit ka ndodhur disa ngjarje që s'u gabosa për Musa. I ka pasur të këqija son panoret, ama këtu ka pas filozofi, urtësi. Mirë, po Musa nuk e ka ditë. Është normal, njëri mi kur shet në gjon vest catch nuk i intereson shumë. Më njëra pengon, kush shet në një të keqe, le ta pengoj me dorë. Nëse mund me dorë, le ta pengoj me gojë. Po nëse nuk mund me gojë, le ta çoj me zemër. Mirë, por se kjo është imoni më i dobët. E fundit ishte se të dy hynë me një fshat ku kërkuan banorve të i presin me miq si miq dhe të japin për të ngrënë. Musa dhe Hidhri erë me një fshat edhe kërkuan për aty edhe shka ne e du të më nëndërusim mik shpijes edhe na kena nevoj për më nëndhan më nashtu sofrën për më angër. Po për fat të keq
për çudin tim edhe të juën, fshatart refuzuan të presin në shtëpi, edhe as që i ndëruan si mi. Hidri shkëputën nga Musa dhe fillon ta ndërtoj një mur që ishte gati duke u shembur, duke u zdrum. Edhe pse Hidri kishte kërkuar Musës që të mos ndërhyjn dhe mos e kundërshton asnjë gjë, Musa sam nuk e mbajti dot vetën, s'u bën sabër. Po, edhe çka tha? Fantalaqa hatta idha ataya ahla qaryatin istat'amaha ahlaha fabaw an yudayyifuhuma fawajada fiha jidaran يريد أن ينقض فقام قال لو شئت لاتخذت علي أجرا dhe që të dy Musa dhe Hidri vazhduan për me ecë deri sa arritën në një fshat dhe aty kërkuan banorëve të tij që ato t'i japin për me ngron mjashtru sofrën por ata nuk i pranuan si musafir fare aty ndeshet një mur që ishte duke urzuar për toke dhe Hidri e ngriti e ndërtoi Pastaj Musa tha, sikur të kishte dashur ti, mund të kërkosh problem për këtë gjë që ke bërë. Mi po kësë përdi ku apo e njëta. Hidri, jasëqaroj Musa s.a.s. se si që dronë puna. A i tha se Allahu në ka frimë zunë, se ky mur i përket dy djelë mosha jetima me një fshat. Ata ishën të vegjel dhe të pa mundër për me menagju kanë pasurin e tyre. Baba i tyre, kishte qenë besimtari devotshëm dhe njëri i mirë duke ditur kopratësin dhe zemër ngushtësin e banorve të ati katunit a i kishte fshur një thesar për dy fëmijët e ti parë se me vdek e këtë thesar a i kishte fshur mu të temerit e këti muri që gati se ishte duke u zdru dhe duke u shem këta e bëra për t'ja rujtur nga hajdutët dhe duart e ligat të fshatit këshirë interesant baba i mirë Allahu që njerëzi, frimëzon njerëzi, për hatër babës mirë, tjarujnë dhe thmit, e babë e paskalon një farthesari me pasuri, të që kjo murin, në poshtë, ka qenë pasuri për gjemë të vetë, mirë po nga friga, se ka dhonë qishtë voglim, se janë tu se pja vjedhin hajdutat, e kam shifë me një murë, a tha të kam në ndorë të Allah e këtë venë, e Allah nuk bëhu pasurin për thmit e minë, që dhe Allah ka që enkas Hidrin, që mjarujtat pasurin, E kur Musa a.s. dhe Hidri kalun pran murit dhe pon se po shembët, Hidri ndërhyni dhe filloj minjen me ndërtu. Nëse do të ishte shembur, thesari do të dilte në drit dhe do të binte preje lakmitarve dhe njerëzve të fliqor dhe të lik. Kështu do të humste pasurie dy jetimave, të cëtë kishim patur shka? Kishim patur një babë të ndershëm dhe besimtar të devoqëm. Për hirë të babës të mirë, të dy jetimave, Allah i mbrojtë ata dy dhe pasurinë e tyre. Për këtë Allah i ka dhënë Hidrin që ta rindërtoi vullnetarisht murin ku ishte fshjur thesari, derisa fëmijët të rritën dhe të bën të aftë për ta menaxhuar dhe administruar këtë pasuri. Andaj Allahu tha në Kur'an. Çfarë tha Allahu në Kur'an? Esaj për këtë murit, ai u takon të dy djelmoshave jetim në qytet. Dhe në të gjende një thesari tyre në atë murin Babaj tyre kishte qenë njëri mirë Wa kene e buhuma saliha Ferat dhe rabbu ka i jeb luga E Allah tha Babaj tyre ishte njëri mirë Allah deshte që Tarin, thmija, moshin e pjekuris E të nxerin atë thesarin Si mëshirin nga ana Allah Unë këtë nuk kam bërë si pas gjukimit tim Ky është shpjegimi asaj për të cilën ti smunë me basabër. Hidri për mëson mu, thot, o mus, mu Allah më ka mësum, kur do shë amë ndrejt, të që shkëtu babet i këtu, une, jo që di di shka, po Allah më ka mësum, ka frumëzu, sa është një pasuri që të të njerujt atyve e timave, e ti nuk më ishe me basabër. Në këtë rast, kujtojmë thënjën e një djetarit të madhin në nga zëriju, të cilë ka thonë, nëse do të zbuloj fshetja gajbe, pa tjetër do të zgjidhej situata në të cilën ndodhshin momentalisht. Në njërë Allah e mshef gajbiatin, e mshef për hatër njëzit mirë. Si të të mi mbrojt në fëmije tanë? E, këto linë tash pytja. Si të mbrojnë fëmije tanë? Një, fetarisht. Allah në Koran në surën Nisa e ka përmenë mënyrën se si të të mi mbrojt në fëmijët tonë. Ka thënë Koran Allah, u aljekhshë alledhine, lew të reku min khalfihim, dhurrijetën, diafen, khafu alejnë, felet të kullaha,
وليقول قولا سديدا. لا تكن فريق لا تكن دروي نساتا لان باس فيت فمي تشات الدو نو كان طافت من اجوم ايام تنون فميت الان بيليكس كانين وكان فريق براتا اتشكا كان درد برين اكي درتا فت الله كيف فريق الله نزوي في التميرة تشكي فرمول كان متشيش كاك الله كان متروت فميت سسان كنا ميالان والله انا كان باهافت فاميلين كورتشيش تكام كون يام بلان تثبيت ويام دوك ديك vetëm ta kish frikë Allahun edhe ki dërtë Allahun edhe thuj fjallë mira kjo ka me qenë shkak se Allah i ka më të rujtë thmit monin men kërejt unë varka prej neve edhe thmit me dal shka menojna shka hajna halal shka folmi shka bisedojmi shka punojmi gjdo sen ta dini sen qof se vojna mirë kultivojna mirë thmit ka mja po hajrin nëse kultivojna shka konsumojna haram pasha zotin ka mja po thmit shërin po Në këtë mënyrë Allah ka përmedh fjallën e vetë Letë kënë frikë Allahun Dhe të letë flasin drejt Që të letë abojnë Mëse ka derë për thmit Sa Allah i merë në bikqyre Ka thonë një djetarë Sejtë Musejbi Tek se jam duke u falur Në kujtojtë fëmija dhe ishtoj për kushtimin Dhe kozgjatjen Që këtë djetarë ka thonë Për dhe se jam duke falë namaz Na file Kujtojtë e vladi E zgati namazin Nëse kam poset mi falë 4 qatë, i falit 6 dhe 8, vetëm të mëruj Allah i thmit. Edhe kjo lejohet na file. Lejohet më që me falë na më file për Allah, edhe me të njët me bazot. Jam të zgatë namazin edhe na file, rruj ma qikën, që të mëruj thmit, nipat, të mëruj shftyrën, të mëruj shndereje. Asa më bastje ka thonë, një njët që falë namaznatën shpe, Allah jo që arru familjen, pjarruj ke 40 kushi që janë afra tina, për hatër të tina. A peshen e vlasni Vëtë me falë namazna Po me dhe sadaka Ka me përmen Një për e benefekcionin vëtë matë moja Për e vladin ta në është Sadakoja jo të shker Janë të dhënë sadaka Allah Rruj mi e vlad Rruj a ftyren Nderin Rruj a imanin Rruj a dinin Këtë për nejë vëmë vaka Në shkërën haram Këshirë bi haram Këthejet Sko ku qëkoje Këthejet po Ka thonë një djetarë sehel, Ibn Abdillah, e testëri, thotë kujdesën, kujdesa për ardhëmërin e fëmive, edhe duke qenë beqarë, e kam posë dertë une, duke qenë beqarë pa marti, para se më martu, dertë në ardhëmërin e vladëve. Këte bëndë të duke vëpruar punë të mira, me shprese për tyre, do të fiton fëmija e ti në të ardhëmën. Basha punë të mira, me ymi dhe shprese, që të mirën, kam më vapaj e vladë jemë, a duke qenë beqarë, shire, thotë, A i ka thonë për vetën e vetë, unë e respektoj besën që e kam dhonë Allahot në botën atomit, se se prej neve, kur Allah në ka kryu, në ka nëzirë ka kurizja ademit. Këtë njerëzit ka ndonë, Allah në kurizja ademit, i ka nëzirë këtë njerëzit. Qoftë bardë, qoftë zi, qoftë koqë, qoftë verdë, qoftë me imanë, qoftë pa imanë. Këtëve ka nëzirë dhe ka thonë Allah, e lesu bi rabbikum, a jam zotë juaj, kalu bela, këtë njerëzit ka thonë, këtë, kjo është nëzel, Na nuk e doshat dikush për neve Së të kujtojt, po Allah e ka përmen këta Para se mon këtë dunjo Në botën qita që qëtë bota atomit Ati këtë kanë thonë Këtë thotë pra të rashtët Une e respektoj atë besën Që Zoti mori prej meje Në botën atomit Unë kërdejsen për fëmijët e mi Epse nuk kanë lindur akoma E normal Që këtë që ka breng dhe dert Pasha Allah në Allah e grënë e mirë Jep e vlatë njërë, kur, parë se më martu, 1 vjetë, 2 vjetë, 5 vjetë, 10 e ki brejnë këta, o zotë më martu, po e vlatë hajret, o zotë, familjet hajret, o zotë këtë me halal, e vallaj, halaj, nuk të hapë mundin. Se sësë nuk e ka hapë mundin këtyve dy jetimave, atë pasurien, babave të kalon, si ka të regu thmive, që ka mu valon juve, jo, se janë konë paha, ku din, po e kanon me një ven, o zotë, e lash, musë ma hupë këta manetin. Banë që ka posë zotë për fëmitemi Allah e në kasë hidrin e ka që Edhe hidri je ka rujt E deri se janë bëgë të moshën Në pjekuris që janë bëgë të afë Pastaj Allah i ka frimzu dhe e ka në mërë Për hatër kuna Për hatër babës të një E ashmi me posë Qëpit do ma qini mirë Baba i mirë, prindi mirë, nana i mirë Kur janë këto të mirë e vëzët e dashur Edhe familë është e mirë Familë e ka harmoni, ka knatësi Ka mirë qenje
Hem kujtot një fjallet djetarit se levet, një thmi vogël i ka tha nana zetë, oj nan, shkash me ty, kure ban të jemekin ushqimin, knaqna, ndje knaci dhe lezet, dëshat që tërkun nuk një lezet. Ka tha nana djallë, kur s'kam desh me shpalos, këtë sekret, mirë po masi po më detyron dhe po më barashton, këtë pyte kam të tregu, në gjo me nanën, une kur ta marej ushqimin, qof për tyje, qof për burin tem, në qajnë, qof për juve për vete, kur e marej ushqimin, e përmeni Allah, non stop, atë gjysat që më zgot një orë, unë edhe punoj e tham, subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, subhanallah, alhamdulillah, ku mos me marej ushqimin, lezetshëm, të na shka ndodhë, po fatkeq, po flam, globalisë, nështë ta, ka dhe një preshtima, ma shumica në natuna, ha? Ku je? Zotit ta thef qafën, asa baj më zovë të je, pa i du me ka maku, ka ndikonet e buka, pështyma, lutja, e normal aja, buka ma nuk bëhet e kanqëm, bëhet perishan. Apo, andaj është mirë, murujt, mështu në fjellëqia, së do mështë dhe e vladë, Allah të Allah është marën, Allah të qëllë dy të hajrit, inshallah gjithmonë me iman e vladë, o mu gjithmonë inshallah me namaz, gjithmonë Allah të trumë për qijeve, Allah bashkof me njerëzit e mirë, se këto ndikoj, se nona dhe baba kur bëndua, bënga, loqka e zemrës, që thujnë nga midisi i zemrës, e këtë unë vërka prej neve, nuk jelajmë i fajnë thmive që dërkune, po vërka këtë prej neve. Pasazhet e mirë dhe të ndershëm do të jenë të dobishëm për prindrit e tyre edhe në botën tjetër. Çfarë është interesant? E mira jote shkon te vlodi edhe vlodi kthehet te ti. Këtë ti kthehet bonusi. Pse? Se njëri e vlodi mirë bën dua për ty. Se kur toa vlodi mirë fal namaz, e në fund të namazit çka thot ai? Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana kfir li wa li walidei. O Zot më fal mua, falni edhe prindërit e mi. Më shiroje. Falë kusurët, dërbi ata bujari, mëshirë. A ma kushe të këta? A që falë namaz? Pa i namaz që ka falë, që nga ti ka marë, a? Kopi pasë, modeli mirë. A që është i mirë, pësa të ka, je për të për tyje. Dhe me shka kultivosh, shka të mirë është ti? Kime kur të e vladi, edhe vladi në automatizëm të akëthën të ti. Allah në Kuran, i ka përmen, ka thonë, o lëdhine e amenum, o të tebatum dhurrijetahum, imanun, elhaqna bihim dhurrijetahum bima elhaqnahum min ameli min shej kullu imrin bima kesebet rahin. Thëtë Allah, ne do t'i bashkojmë besimtarët e vërtet me ata pasaarësit e tyre që i ndjekin e besim dhe në duk do t'i apaksojmë azën nga shpërblimi nga vepët e tyre. Gjdo njëri është peng i veprave të veta. Subhanallah. Allah për hatër t'imanit e bashkoj ka burin me grujen babër me evlatë me vlatë, me nipët, për hatër të mirët imanën, i bashkonë. Për më kone kë e kunër ta, pa imanë, pa dinë, pa namazë, pa abdesë, ato ma të kështë kuptot, të largonë. E puna e mirë, ta kënatë synën ditën e kiametit, kër të afranë Allahu me vlatë. Kurse e Burejra, shoki për nga mirët, transmitonë se i dërgurë e Allahu, thotë, i dhe me të ibn Adem, i ka të amelo illa min thalatha, kur vdekë birë i Ademit një riu, të gjithë dhjetat i ndërpritën për post të regjauna. Gjithë vepat ju ndërpritën për posë tre, një, sadakaj rrëdhëse, andë e është mirë ti, meno për se më ndrujet, hep një shka shka sadakaj rrëdhëse. Ki bli një pjesë të pikit, ki bli një dritare, një derë në gjami, e kjo gjami e sa eksiston, se vapi duke qenë varë, e ki bo një bunar, një pus, e atë pusin pinuj, fshatart, e kafshët, insektët, sa zhvillon dhe eksiston, ku nuk i nërët duke qenë varë të njëri. Apo një shkollë, apo dhe një asfalt, dhe një hajrat, një, sa të ka rrëse, dy, një dijen nga cila përfitu njerëzit, e këdo një farë diturije, o gjë s'kanë diturije, përthuj një fjallë të mirëve, shpjesë toni këdo një fjallë të mirë për shambull, gjithmonë, biko, në gjonë i familje ime, kur më sërën e për namaz, më se anë një hakin e ujë, kjo është diturije, me të cilë kam punu tjertë, ose ndryshe, për shumë ato që e në djetarë që bojnë libra, duke që e në vorë libra në ti që e mësuhin e studiojnë, ishka në vorë, o gjëse unë në djetarë, nuk e djetarë, sa është e libra? Valla e libra botohet 1.000, 2.000, që 50 euro për t'japë, të që i projekti? Sa e gjëstën e libra, ki hisë, tre, edhe fëmija që lutët për ti, fëmija hajret, këto tre, duke që e në vorë, i cënë se va, për t'a bëjt që qute penzija, për ndryqë që të rësen, asë gjë nuk shkonë. Kjo është fetarisht, dy, moralisht, kjo bëdë duke, i edukuar dhe duke jamësu, qështë e drejt dhe qështë e gabung me,
Gjithashtu, duke u zuar dhe duke u bërë të dashur të mirën familjes apo e vlatëve, u amëson normat morale në mënyrë praktike dhe duke stimuluar të jenë të respektueshëm, se akhlakin, sjelljen, moralin, tërbijen, po, edhe bëhet dashëm. Gjithmonë thuaj të vërtetën, gjithmonë të jesh i sinqert o vlad, gjithmonë të jesh i butë, kur mos tre, kur mos e hakenuj. Kjo është moralisht, edhe kjo i shkon edhe të vladit edhe të prindërve. Caktuar një kalendar kohor të përshkallëzuar, e cilën ndihmon në realizimin e objekteve fetare dhe shoqërore me fëmijët. Një kalendar me, çu në dilën ki vikend, çu në dilën kam qef ti, në ardhmë xhami me mua. I vogël e vogël, në ardhmë xhami me mua. Ose çu në dilën, këna me bëj gjithmonë zakon, agent, me bëj zerat. Çu në dilën te tezja, apo te daja, apo te halla, apo edhe atë shkruaj ai rakon. Ose diçka tjetër, badhikër, ço salavat, çu në dilën. Babe gjithmonë se çto kanë me qenë në dobi dhe favor edhe tanin edhe anasjetas. Sër që fëmijët arrin një nga objektivat, prindi është mirë t'i shpërblej dhe t'i ndërroj. Dhe kjo është mirë. E ka arrit një sen që kam t'a gujt dhe dinar, kam t'a bli një qekollat. Valle kam susurën kullu vallaj hajt Allahu samet, që e një qekollat. Jam konë qëtunën të tezja, kam netë dhe kam një mu tezës, e kam pastru oborin, of, që e një qekollat. Kjo jetë ma, edhe nuk arantë, e në kujtohet, ku jam koni vogël, baba, shpesh për që ketë të tezja, të halla, zjarejtë dhe kjo mësele, i badeti zjarejtë, edhe të kjo të këmit, ngulitët, ku nuk arantët, edhe kundër të kundër, nëse jam sonë keqen, i jetë e keqen, ku nuk i dalë, efekti moralve të prindit, edhe të këfëmijet, le të shojmë dalinën mes dy fëmive, njëri për tyre ka prindër të mirë, kurse të etre jo, monën me, njëni ka prindër e mirë, njëni të keqë. Të janë modele, yrë nek janë, copy past, po, fëmija që ka prindër të mirë, e shë babën gjithmonë në bindje ndaj Allahut. Dhe gjithmonë e shë babën duke bëhë dhikre, për kujtonë Allahut. Baba i ti e dërgonë ndo njerë për t'i dërguar të varfrit sadaka. E merë baba i mira të këshikojë për djale, që anë tëjnë pazar bashkërisht, edhe gjatë rrugës pazar ka fukara u rrugës. Edhe baba, thapë, para ti me qëllim, janë cilë 50 në rrje fukaras, mija bo me dije, edhe thmija, shka she është, a, është një fletë e bardhë, ju regjistru që kjo vlerë, a? Apo le mosh, e mërë të, me vetit të këvizite të afrme, edhe të varëve të para varësarëzve, i qonë të varët, këtu është gjenaze gjyshit, së të gjyshit, të të me shku, me basada, i që pa i thonë, ku fishku të qoje bando, ishe, a, nuk e haron vizitet, fukar Allahkin, varesat, gjithashtu e shed nanën të cilën, mirë, silët mirë me vlatës dhe saj dhe me motrat. A e ndjenë për kujdjesën dhe dëshurin e saj për fëmijit. E shesën në në vetë, ma shalë shëndëron matën në vetë, shëndëron vlajnë në vetë. Dhe me tezën e gjallit apo, dhe në gjallit. U kry, kurse fëmija i dytë, që nuk ka prindër të mirë, e shesë babën gjithmonë të zemruar, dhe dëgjon nga goja ti sharje, nga fjallët më banalit më të ndryshme, baba i ti dërgon natën t'i blej një paket cigare. Qu, që ndu qanë një malboro. Ingulitët ati qaj. Si është baba dhe qitra, shan ki shan. Shko cigare. E dhe qënë baba duke folur me të amën nanën e vetë në mënyrë pahishme. E shë se si baba e shan nanën e vladet nërsy, apo i thot fjallë matë këshia, oj budalic, oj të lavic, oj të... A, edhe thmija, shka? Gjithashtu e shë nanën e cila i ka ndërprer lidhet dhe raportet me motën e saj, apo vlën e saj, e kjo që nuk kujdeset fare për fëmijën e saj. Vallë, cilat do të jenë moralet e secilit nga këto dy fëmijë kur të rriten? Shumë thjesht, ky kur të rritet i gjathi, ketë me të mira. Ky kur të rritet gjithmonë çata vlera që i ka marrë nga baba, qoftë negativa pozitiv, çato të njëjtat ka për të promovuar një jetën e vet. E me qëllim që prindrit të jenë pasqyrë mirë e fëmijëve, pejgamberi alayhiselam në kanë zitë që namazët sunete mi falën shpe, edhe pashtu me lëzu kuran shpe. Pse ka thonë pejgamberi, namazi më i mirë në xhami është namazi farz, namazi më i mirë në shtëpi është namazi sunetet, jo këto. Pse? Se mos më të bësh shtëpi dvora. Kur folesh sunetet të shtëpia, e vlot, e shën një ditë, e shën dy ditë, tre ditë, baba falke, edhe shën fëmija. Këtu është një priorcive, pse pejgamberi i ka preferuar mi falë sunetet të shtëpia. Duke i parë prindërit, duke vepruar punë të mira të dobishme, edhe fëmijët përpiqen çka të imitojnë prindërit e tyre. Edhe të gabimet që bëjnë prindërit me fëmijët adoleshentë.
këtu fola natën pozitive tash, gabimet dhe çanimet që i bën prindrit ton, ka shi fëmijë që janë akoma adoleshentë, alo, në kohën të gojin mbyle. 1. Dështimi që të jenë shembull dhe model më i mirë për fëmijët e tyre. Nëse kërkojmë fëmijëve të veprojnë në një mënyrë të caktuar, ne duhet të jemi modeli më i mirë për sa i përket asaj vepre. Ti kërkon për atij diçka, ti duhet të mkoni pore që ki bota, e ki bosh për i dhe zakon dhe kultur, e disa mirë të ngonë fëmija. Që falë në masë? Kësë falë kur. Ha? Që për lecë kuran? Kur se shë e babën të lecë kuran. Ha? Që për qënë salavate, kë kur nuk qënë salavate. Shfar ndikimi kjo, be. Dështojmë, ja? Po, të jeshtë i qëndrushëm në parimet të tua, është gjë më rëndësishëm për një fëmi që ka inë në adoleshen. Nëse prindrit i respektojnë familit e tjerë, e respektojnë e pororën e tyre, e duan ardhejën dhe bindën e Zotit, në të njëtë një do të bojnë e fëmijit. Këta shëse baba, e ngonë kanë plakin, baba në vetë, gjyshën e këtina. E ngonë Allahun. A di besalet fëmija e ngonë ma se baba. Ku me ngu fëmija babën, kërë baba vetë se ngonë, baba në vetë plakun. A? Këto dështu në minjerë. 2. Dështimin e pranimin e gabimit. Çdo njeri është i prirur të gaboj dhe të haroj. Në ndër natyra e njerëzore humane në gabojna. Ka thonë pejgamberi Allahut, kullu bani adam al khat, kullu bani adam khata, wa khairu al khata'in at tawwabun. Çdo biri ademi është gabimtar. Më mirë prej tyre është ai që pendohet dhe kthehet. Na kemë më bë gabime, kur s'na kon me laçe. Po më e keq çka është, më insistu gabime. Po jo, më në gabime kthehu. Pendoju. Një njeri i mençur është ai që ka guxim ta pranoj gabimin. E jo të vazhdoj në gabimin. Këtu na dështojmë. 3. Dështimi në dhënjën e një përgjigje të caktuar, por për një pyetje të caktuar. Për shembull, sa që fëmia na pyet, "Pse është kështu? Cila është arsye? Pse më bë kështu?" Ne i përgjigjemi, "Sepse ne jemi më të mëdhenj, edhe ne dina më smiti, të rrjate." Ej, çfarë përgjigje? E pse bë këtë e ban? Të mos vë, ne na të më të mëdhenj, na dina. Nuk zemi do një përgjigje që për me bindë dhe me qëtësu ata. Edhe e fëmija, normal se akëthem me i nati. Që e thot, ti, fëmijë duhet me zbatu, edhe nuk ka nevoj me diskutu dhe me sharu. E dishka t'ilë është një gabim trashanik në edukimin e fëmijëve tonë adoleshentë. Nësa ta në pysin një qka, duhet t'i përgjigjmi drejt, jo me i nati. E bo në këta se du me bo për këtë shkak. E veprova këta nga se këkot kjo vepër. Jo, mi thonë të trus, në në matë malë të i vogël, s'ko nevoj me vetë. Sa gabim kjo është. 4. Dështimin në dhënjën e rasit që të ketë personalitetin e ti të veçanë. Ne asë që të mendojmë ashtu, si që mendojnë një adoleshent. Ne nuk i respektojmë dëshirat e tyre personale. Asë hobët e tyre, e nuk i krijojmë hapësirat adoleshente që të zhvillon personalitetin e ti dhe të ketë besim në vetvete. Edhe kjo është një gabim i qartë. Do të bëj ku fëmia çfarë hobe ka, çfarë dëshire ka, futbollin, ka çet me ngajt, ka çet diçka. Hiç, nivë është interesant. Po ti se mos bash i afër me fëmijën. Edhe këtu kim me dështu në edukimin. 5. Dështimin në vlerësimin e çështjeve. Shumë probleme të parandësishme nuk duhet mi smadhuna, as mi egzageru. Pas nuk duhet mi kushtu vëmendje, ma shumë se që meriton. Familjarët duhet të kenë parasysh dallimet mes një adoleshenti të një fëmije dhe një fëmije. Një adoleshent ku mëmëria e dobët shpesher e neglizhon përgjësien. I thu diçka, i jarova. Po të i potë këtë përgjësi me kryi. Edhe qka, a i për shembl të premton se do të telefonoj kur të arrite të këshpia shokit. E të shku po, se shkësht të shokjot, ku të mërishma që sot i thërëm telefon. Fëmija aron, a? Edhe, si shkon atje, fëmija neglizhon, nga se duke njët me shok, edhe qka ndodhë, a i dëfrej dhe argëtojt, kurse ti me rakosës për të dhe, për shokon pëse nuk në telefonoj. Du të me ditë se du të mi dalu këtë gjona. Kuj ka i në fazën, tak ma, është ma indishëm. Kuj ma ndryshe, nëse nuk dimi bë këto dalime, atëre nuk kemi koni sukseshën në edukime dhe tërbine tyre. 6. Dështimin e shfaqen e simpatiz ndaj adoleshentit. Fëmija, edhe ma pas adoleshentiz, ka nevojt modhe për të dhënë zemër dhe për me inkajru, për me nxit. Ashtu si që ka nevoj për mu falendru për arritjet, apo ndimën që afron. Diçka e tilë e ndimon, a i të shpik lëlloj metoda, i ashton besimin vetë vete, edhe bën më këmburës. Pra ndaj prindrit, duhet të shprezon çdo rast, që të shprejnë simpatin dhe vlerësimet, duke mos a marrë vetën me anët negative dhe gabimet. A niko gabime, për të mira, u, mashallah, sa mirë, a, që të i kaldu shumë mirë, a, që e për mu e ki qka që.
Kur t'ja ban këta fëmija, i, mashallah, po unë u paguisha, unë u shpërblesha, unë u disha mu vlerësu, e shka, fillon me shpik ideja më të mira, metoda më të mira, më bala më i mirë, po të ja nuk e përmenit mira, vishë këshia, të ja, glupi, të, budali, të, smergashti, të, ngelash, e, dhe i fiksohet e fëmija, këtë jona negative, dhe bekune, i dështu më njetë, jo, jo, përmenja të të mirët, edhe shpërbleje, edhe kjo më të bukon shkak se kjo motivova. Edhe hek dorë dhe qaf nga punte qia. Dështimin në pranimin e shokve të adoleshenit, po, është shumë e dobishme që baba t'i ftoj shokët e djalit e ti adoleshen në shtëpi, gjë e cila ja bën kontrolën e fëmijës më lehtë. Cërëve shokët e të sante? A darë, po gjëna shas darë së në baj, ama do thjesht, do shqina gjevrek. Edhe i kupton ka një ko shok. Edhe më shmi ka të zunë, a djallë. Që kjo është e mira, më kjo jo. Dhe, kjo forma me mirë. Edhe i thirë, për me ndëru, me respektu, pasaj e ti mësh me vlesur se qëfar shoqërie ka. A, kurse në sytë e adoleshentit, të regon respekt dhe për zjedhën e ti. E, nuk dua, për shemëll, zbani thamë njërë, direkt në rësatyve, e, nuk du më shushru me filanin. A nuk e kalzon asë një shak, zdu më të pa ma ta, dishka, hiq, kalzoja. O, po kjo nga familje kështu. Shere, ti ki zonë si shok, i po, falni, unë e një familje ti, prindit e ti, janë në lozën e ti, kujdo së mirë, së nuk është familje me nëmë të mirë, a, këtë fonë, e bi, me logik, a, ajo kështu, e, ma ta mu së të qa, për në njëzët të qa, dëvare, nëzët të mozim darë, fjallë ma të ranë, dëvare, a, unë me diktor, diktaturë e pas në babën, edhe, normal se më nuk ki, do është dhe pozitë zemra fëmijës. Dështimi në dhënjen rast që të gaboj, për shembull. Nuk ka asnjëri të pagabueshëm në këtë botë. I vogël apo i madh këtë bojnë gabime. Me gabimet e adoleshentit duhet të sillesh në këtë formë. Ta falësh gabimin, sidomos në rast ai e pranon. Po po, bë kam bë. E, ti duhet më fal. Nëse gabimi duhet në shkuar, vetëm nëse është i tillë që në shkuar, se në shumicë raste nuk të shkohet. Amë nëse meriton me të vërtetë se ku ky më o të shkuam me narkomanat, to duhet pak a kujdesi më. Tregoj djalit apo vajzës adoleshent se ti e don dhe se dëshiron të arrosh gabimin që e ka bërë. Më të lutmin në evlad. Valla të lutmin në tonë. Ardhmërinë tonë, suksesin tan, fatin tan, kështu me radhë. Edhe normal sa atë fëmia edhe është më i opër edhe më i zemërxhon ndaj pranimit si bab. Nën dështimi për të hapur një bisedë në çështje delikate. Baba ka njërë të më bëdhe shok me evladin. Nana me vajzën. Jënë disa tema që janë pak ndishme, po du të me qelë. O dhe kina adoleshen, ti e në bëllik. Ha, i vetë tema që janë të rezikshme, apo që janë pak si që janë ndishme, po është mi me qelë. Mas mësoj të gjalli për që tërguna, për të smësonë. Ti këjin, ti du të më pastru, ti du të më lanë. A, i ka zonë këto gjonat në formën matë bukur të amël për gdhelëse. Edhe dheta, dështimin e kalimin e një pjesë e kohët të mjaftushëm me adoleshen. O shmirë, një pjesë kohët e gjojshë. A, me në ditës një gjysorin një orë. Ski vata, ta në ditë mrejnë në për kafe qajtore, po, me fëmijën, ka nevoje më afru me tyje. Gjdo orë dhe minutë që kalon me fëmijët e tu, do të kënë dikën të madhë në të ardhme. Frytët e një edukimit të tilë, do e vire, kemi a vire, kur të rritën. E për me, a i baba rike me neve, rike gjisat, e kur të rrish, a i vjetë për tyje. I qëfar disipline, u qëfar edukate, qësh falke, qësh busëshke, kurën rëzëke. Ama a i nuk ka po kur njerë ty, nuk i ka ndijet, grotësin e prenderve, nuk marë se vunjë. E këtë vunjë, ka shonë sa më ju këthi bumerang me të keqe. Edhe për fundim, të esh prind është një pasuri e vyur dhe përmban do me thënje dhe vlerat madhe. Moralet e prindërve dhe besimin e tyre ndikojnë drejt për drejt në formimin e fëmijëve. Madje për hatër të besimit dhe për kushtimet e tyre, Allahu i mbron fëmijët e tyre nga çdo keq. Kjo u bë qartë në fund në historinë e Musës me Hidrin tek dy jetima, se si Allahu i harrojti mallin. Sidomos mallin e jetimit, Allahu i mbron me çdo gjë. E la të kenë parasysh prindrit përgjegjësinë që kanë për formimin e fëmijëve të tyre. Dhe të përpiqen me sa mundën të edukojnë ashtu siç duhet apo si ka ije si prindrit. E prindrit janë thesari i madh. Kurse fëmijët janë gjevahiri të këtij thesari. E Allahu na dhash sukses dhe bereqet në misionin ndaj prindve tonë. Vetëm kam i përmend 2 minuta 3.
disa konceptet apo disa pika për edukimin e fëmijëve në mënyrë të shënosh. Një, duhet me pas kujdes për mbrojtjen e natyrës së pastër të brezit të ri. Dë, zhvillimi talenteve dhe prirjet të fëmijës. Mi e zbulu çfarë talenti ka fëmija. A është për doktor, a është për sport, a është për shkollë, a është për për biznes. Ti duhet mi e zbulu, ti dhe, si bab. Tre, orientimi natyrës së pastër të fëmijët drejt vërtetëve të moralit. Këshira buja në të shmën e pasër, që është imani, besimi. Katër, shkallëzimin e zbatimin e kësaj procese. Ka dale, në formë shkallëzore. Jo për njerë, fëmi është. Së mërësh për njerë të i pizë voglim me shtima gjëru. Një ditë njafë, një ditë njafë, një ditë njafë, namaz, një namaz e falë, dy namaz, një dy një, dy, tre, ka dale procedurat, deri sa të vjen koha, edhe momenti ku vetëm se ki përpiqet edhe kompletohet, atëherë dhe ja shaharin. Allahu na dha sukses dhe bereqet dhe fortë me edukuar vëllaç çka hajrin. Na dhosht Allah gjithmonë mendim të mirë, që të bëjnë ana punë të mira, punë të hajrit, se më automatizëm fëmijët, po shkoj kanë si rrëdhor të fëmijët, po dhe fëmijët pasaj na kthejnë të njëjtën të mirë. Mos ndodhe kundërta, që të bëjmë punë të këqija, mendime të këqija, investojmë keq, ushqemi me haram, mallkohemi. Bëjmë lutje të këqija, të fëmija ndikon, heq më lartë, mos thuj se mama shloj kushia fëmijën, mos thuj se tjetë më më rënë qafë, jo valla se me pas qenë i mirë, aso si qduhet, breng dhe gajle, Allah nuk e leon fëmijën tanë me shku të njëri keqë, të kushia keqë, të shoki keqë, të shoqëre keqë, për hadër të mirë, vetëm se te ki neglizhu këta, te si kujdes, se ki pas shumë derë, në qkoje, ha? Në ndëgjojnë në kone fundit, që nëna lorë për fatë keqë, nuk kujdesën shumë për e flatë vetë. Qka banë nga nervoza, së një duronë, dirë jashtë, se s'po të shohë, dirë jashtë e dësatë, se e mizanë. E ku ka me shku dësatë, mija rrugës? Po të njëse ti nuk investonë me e flatën, ti po ki va ka dësatë menit me kushikën, ati me bëma beta, ki ka dëtë rësatë, ki nevoj të menit në për rjetët sociale, nuk ki nevoj me fëmijën tane, vallaj, uoma, asabikum min musibetin fe bima kasabat aydikum. Allah ka thënë një formul, një kanon, nuk ju ka goditur dënë telashe, bela, fatkeqësi, dënje zez, vetëm është pasojë dhe produkti durrëve të juaj. Kjo çka ndodh, desh ambientin, desh atmosfera, desh këto që s'na ngojnë fëmijët neve, krejt rezultat prej neve. Na kena bë dikun, na kena çalu dikun, na kena ngjitë dikun që na të apo. Po çka pendohemi? Pendohë zot në e falë gabimin që këna po marrën. Prej tash du më përmisu, edhe nuk ka vonë, edhe pse tash i ke pas disa vite dhe fëmija ka marrë prapëtën, pasha Allah, nëse pendohësh, këthej sinqerisht, o zot du me ikë dorpit keqës, du më përmisu, ke me pa vallaj, se dhe të fëmija ka me ndiku me njerë. Po se po të vetja, po dhe të fëmija. Allah e në edhe shtajrin të mirën, velhamdulillahi, rabbil alemin.